Gjatë këtij udhëtimi 5 vjeçar, ka pasur momente pikante të shfaqjes së zyrtarëve të lartë në dyert e drejtësisë. Qindra politikan e kanë kaluar derën e spak me ose pa dëshirë. Shumë prej tyre janë thirrur si të denoncuar. Shumë të tjerë kanë shkuar me këmbët e veta si denoncues. Janë qindra padite paraqitura në spak, në ngarkim të politikës dhe prej politikës. Por duket se nuk është aq e thjeshtë për të kopësitur ligjërisht një denoncim në spak. Rasti kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmen Bardhi, tregon vështirësitë e këtij procesi. Në mars të këtij viti, kreu i grupit parlamentar demokrat Gazmen Bardhi deklaroi publikisht se kishte paraqitur në spak një patindaj Olsi Ramës, vëllait të kryeministrit Edi Rama. Nesër do t'i drejtojmë zyrtarisht me të gjitha të dhënat dhe provat përkatëse drejtuesit të spakut, por siç ju konfirmova, për shkak të veçimit të një procedimi, dosja do duhet ekzistojë në arkivat e prokurisë posaçme për shkak se ka transferuar dosjet e ish prokurisë së krimeve të rënda. Dy ditë më pas ishte Olsi Rama, i cili denoncoi në spak Gazmen Bardhin për dëshmi të rreme. Kërkoi regjistrimin e kallëzimit penal në ngarkim të zotit Gazmen Bardhi, deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, për kryerjen e veprës penale të kallëzimit të rrem, thuhet në padinë e re të Olsi Ramës, i cili kërkon gjithashtu marrjen e të gjitha akteve dhe materialeve të kallëzimit të parë penal të datës 9 prill, të regjistruara nga prokuroria e posaçme kundër krimit të organizuar, për shkak që siç thot, i shërbejnë këtij kallëzimi të ri penal. Por spak nuk regjistroi padinë e Olsi Ramës dhe sqaroi mediat se Gazmen Bardhi nuk kishte bërë një kallëzim, pavarësisht se Gazmen Bardhi, njësoj si nën kryetari i grupit parlamentar demokrat Ervin Saljani, kishin bërë një denoncim publik. Për këtë denoncim publik, nën kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Ervin Saljani u dënua me 1 vit burg nga gjykata e apelit, duke e cilësuar këtë denoncim si një kallëzim të rrem për vëllain e ish-ministrit Fatmir Xhafaj. Një nga gjërat që përgjithsisht në analiza politike e evitojmë është të lexojmë gërm për gërm edhe vendimet e disa instancave të drejtësisë, përfshirë këtu dhe spakun, i cili në fakt duhet të analizohet thellësisht, Bushati, për një arsye, se nëse ka qenë një reagim i Ramës në një moment në Top Story që e lexoja dhe Rama i drejtoi Bardhit duke i thënë do të shkosh atje për kallëzim të rrem pak a shumë se s'dua ta të shkoj citimit jo mirë. Dhe qëndrimi dhe pyetja normale logjike vinte, edhe Gazbardhi kishte bërë denoncim, si dhe Saljani kishte bërë denoncim, kallëzimi nuk kishte shkuar atje. Tani, nga ana tjetër opozita thotë kemi tret burgosur politik. Nga kjo pikpamje, edhe kallëzimi drejt spakut duket sikur po krijon një lloj amullie, bëhet dot i drejtohemi dot drejt kësaj drejtësie apo e përdorim dot si mekanizëm. Nuk është lexuar me vendimet që ka në përgjigje të Bardhit, nëse denoncimin publik e quan kallëzim apo jo, se duhet sikur denoncimin publik apo atë që ka folur Bardhi nuk e quan kallëzim. Dhe këtu ka një amulli shumë të madhe ku fillojnë dhe ku priten mundësitë e palëve politike. Ka dy standarde. Në fakt, gjykimi që ju bë Saljanit dhe ajo qëndrimi që ka mbajtur spaku për Bardhin. Dhe nuk më çudit, sepse këta nuk kanë skrupuj që ta shohin që atë paktën të jemi koherent, marrin urdhrin dhe veprojnë. Dhe inshallah nuk ka edhe Gazbardhi të njëjtin fat, po unë këtë e përmenda shpesh sot dhe do ta them prapë dhe do doja të ndaleshim edhe në detaje. Ne kemi tashmë një nga spaku, një nga hierarkia e zakonshme, rastet Saljani dhe Beleri, që të dyja janë bërë me dëshmitar të provuar si të manipuluar dhe të paguar nga policia. Për Belerin kam folë shumë, po mere me këtë rastin e fundit tani. Në qofë se mba një mëndë po e kthejmë filmin, ka dalë Rama dhe Fatmir Xhafa ka thënë, këta kanë bërë një teatr, e bën pëdën kino studio, unë do ju siel provën,
e një laboratori apo një agjensie me renome ndërkombëtare që do provoj që këta janë shpifës dhe kinostuti. Erdhi laboratori dhe i policisë italiane dhe i famshmi britaniku nuk provuan asgjë, për mos të thënë provuan të kundërt. Ç'ndodh në këtë rast kur nuk vjen premtimi? Merret një pianec, përpunohet nga policia dhe tani çdo shqiptar, besoj unë, që po ta dëgjoj, do vëj duart në kokë. Del pianeci me vullnetin e vet lir, i bjen 129-s dhe thot: "Unë dua të denoncoj që kam bërë zërin e aktorit." Njeri që ndiqte nga pas dhe drejtori dhe nëndrejtori i policisë Fierit. Dhe në bazë të këtij dëshmitari bëhet një proces dhe marrin vendime dy gjykata dhe dënoi një politikan me burg. Edhe në ëndrat më të këqija nuk do kisha menduar që ne mund të ktheheshim tek kjo ditë. Pra, që të merret, të përpunohet dëshmitari nga policia dhe të shkojë një zgjedhur nga njerëzit në burg. Ndërkohë që gjykata kushtetuese për një zgjedhur tjetër i thotë: "Ma sillni të paktën ta gjykoj Olta Gjaçkën." Dhe këta nuk ja çojnë, mendoni se në çfarë pike jemi. Dhe ne nuk mundet të bëjmë debat për reformën në drejtësi, ikën kaq, vajtën kaq, kanë zyra, nuk kanë zyra, zgjati 6 vjet, zgjati 8 vjet, ndërkohë që ne kemi politikan të burgosur, njëri që u zgjodh atje në marr dhe tjetri pse? Vetëm se bëri denoncim. E tentuan më parë ata, e mbani mend se nuk është praktike tanishme kjo. E mbani mend të rastin e Zaganit? Shkoi, denoncoi që Sajmir Tahiri është trafikant, futën Zaganin në burg. E mbani mend të rastin e atij polici tjetër Nuhut që denoncoi që rahjat të kapin, të heqin të mbathurat dhe të përdhunojnë mes qytetit? Shkoj dhe u shpalla i terrorist. Pra, në rangje më të vogla, tentuan që denoncusit t'i përdhunojnë me antë policisë dhe drejtësisë. Por tani, kur kalohen heshtje, rritet oreksi dhe kaluan ke politikanët që po burgosen për denoncime. E kush ishte denoncime? Ore, shikoni se ndoshta ky ministri juaj i brëndshëm ka një vëllai trafikant që po e mbron. Kaq ishte. Le të bëhej ky debat publik. Pa i që e thatë futet në burgë,